me bekimin e Edi Ramës, të miku ti Alban Gjellari. Është një krim që I bëhet historisë qytetit, kulturës qytetit, që ndodh në hundën e Ministrisë Brendshme, vetëm 50 metra larg Ministrisë Brendshme, dhe ky është standardi I dyfisht që ka vendosur Edi Rama. Sepse, si pas ligjit për trashëgimin kulturore, ndërtimet në një zonë të tillë, çdo ndërhyrje me karakter ndërtimor, në një zonë të tillë është rreptësisht e ndaluar. Ne jemi ndjeni që specialistët e Tiranës, së drejtorisë rajonale, të monumentet kulturës Durrës, kanë njoftuar inspektoriatin ndërtimor urbanistik kombëtar, që subjekti Folis SHPK ka filluar ndërtimin në një zonë arkeologjike në qendër Tiranës, që në datën 14 maj 2015. Dhe inspektoriatin ndërtimor urbanistik, I cili bashkë me policinë e shtetit, nuk lë rast pa arrestuar çdo fakir që e gjen duke lyer shpinë, që e gjen duke ndruar pllakat e banjos, apo që e gjen me mistri në dorë, pse radhe ka heshtur. Ka heshtur dhe gjitha kjo ndodh me bekimin e Edi Ramës.